Non, vetëm desha të tregoj se unë po kthehem. O kthehu të lutem. Djalin nanës, kthehu se na mbyti malli për ty. Tregoj edhe gjysh, le të gëzohet edhe ajo. Gjithsesi. E shkreta. Është verbuar duke qarë për ty e për djalin e vet. Vërtet? Vërtet është verbuar krejt? Po thuja se po. Fare pak, po she. Petrit, po frigohen brenant, mos të burgosin si të zbresish. Mirë, nuk do të më burgosin, mos u mërzit. Nan, desha të them, unë po vi veti dyti. Veti dyti? Qysh veti dyti? Thjesht, po vi bashkë me një shok timin. Mirde, kjo s'prish pun. Me një shok apo... me një shok. Dhe ky shok i imi do të jetë musafir. Mirë, djali nanës. Veç le të urdhraj. Inshallah vini shëndoshe mirë, nuk prish punë ardha e një musafiri, veç na gëzan. Mirë, non, unë të lajmërojmë prapë kur të nisëm. Po, non! Unë të prej lidhja, mjaft të zgjata, nuk është çudi. Ani, si ju duke shoqe i. Por të bukur, Kinz. Këtë paralajmërim do t'ju lehtësoj punën edhe ju edhe atyre atje. Sa jemi kështu së bashku, duhet ta zgjedhim edhe një problem. Problem? Mendova se nuk kemi më problem. Skënder, apo e shpjegon ti më mirë. Jo, ti e nisë ti edhe përfundoj. Problemi qëndron këtu. Çfarë të bëjmë me ato të holla që i kanë dërguar klubet nga Gjermania dhe Zvicra? Pse po bëni problem një gjë që në esencë nuk është problem. Unë ato të holla nuk i marr dhe pikë. Prit, një. Falë, sa të holla janë grumulluar? 124.000 marka. Vërtet, qenë tanë shumë. Përpara, kur nuk e disha se të 3 tjerë djali im, unë i thësha që ti marri ato të holla, se njerëzit i kanë dërguar nga zemra dhe nga dëshira që ti ndihmoj. Por tash, që rrethanat kanë ndryshuar, ne këto të holla nuk mund t'i marr. Unë e kam një propozim. Pyetni njerëzit në telefon. Shpjegoj jo një rastin. Kush do një merr të hollat që i ka dhënë, e nëse dikush nuk do t'i marr të hollat, atër me lejen e tij, këto të holla i kthejnë në fondin e 3%-shit për Republikën e Kosovës. Ja, ky është Skënder. Për herë njëjtë. U zot edhe ky problem fat. Ty dhe Mehmetit po ju mbetet një barë rënd që ti lajmëroni njerëzit. Ndoshta do t'ishte më mirë se ta bëjmë këtë punën e Petriti, por... Besa mire ke, ti edhe Petriti. Unë dhe Mehmeti do t'ju ndihmojnë. Do të kishte qenë më e ndershme sikur ju të ju falenderoni njerëzit. Ka edhe një gjë që mua po më prek. Nuk mund t'ju shojmë kështu për burat të ktheheni duar thatë. Nuk po kthehemi duar thatë. E kam ndres këtë punë edhe me Skënder. Diçka kam kursyer edhe unë. Pastaj shpejti do të më dalë edhe pensioni. Pastaj, po ja u lë dhe shtëpinë këtu e shiteni si të mundeni e të hollat na i dërgonin në Kosovë. Mirë që ma përkujtove edhe këtë punë. Sa i përket shtëpisë. Edhe kjo punë gati është kryer. 2 vëllezër nga Kumanova janë të interesuar për të dhe besoj se shpejti do të vinë në ide edhe për shkrim. Skënder, bëma halal. T'jam bërsli për jetë tjetë. Po çka do të bëj unë pa ty atje në Kosovë? As mos ma përmend. Juve ju qoftë rruga mbar. Do vini. Keq po na rini. E ty Kinj, Zoti të ruaj se punë të madhe me ke kry. Po qa Skënder, nuk po më pëlqen as ti as baba që po hashtiseni kështu. Ne do të shihemi përsëri. Mire ka Kinji, qehre pak, nuk po ndahemi për gjithmonë. As mos ta diskutoj.
ta dishit më bura, sa pova kam lëngviqë po këthe. A bën edhe një amanet. A më merë një ngërë këtë herat Kosovë, se më dojgjë ma odhë. Edhe një muj e marë pasaportën Gjermane. Asha zotën, kam e mërzit pas taj. E vërtet, ti me met mos u lasdro, që unë po shkoj tash. Unë prap kthehem. Kujdes, ha? E mërë kënqë. Ti po talësh e unë, qka do të bëj unë tash vetëm në domën tonë. Zja Fatmire! Zja Fatmire! Zim, ka që bane prunë e qumshtin? Mendova se në harove. Nuk pa taku më herët. Si u bo gjyshja? Nuk është mirë, mjekun e kon brenda. Gzim, thuaj nanës nesër dhe të mi daje 2 shishe qumsht. A ka mundësi? Edhe diçka të lutëm. Eja nesër gjithsesi e pastro atë bërlogun të dera. A bon ku të jem për shkolle? Po si, nuk është vonë. Gzim, a të kujtojt Petriti? Po qysh jo? Nesër po kthehet. Non he mirë. Bëni të falja nanës. Në nërë së mund, vetëm ratë porin. Është të pësuar organizmi, pa ushqim. Shpirti mbahet edhe me bukë, jo vetëm me emocione. Sup, langje, pemë, kos, sa më shumë. Tensionin e ka pak të ngritur, po nuk është keq. Duhet shikuar nësi është ngritur sheqeri. Kryesore don ushqim dhe pushim. Të gjitha i ka. Edhe ushqimin, edhe pushimin, për është e pa disiplinuar. Nuk flen, pak han dhe shumë mërzitet. Edhe sa mërzia dhe shqetësimi nuk i nevojtë. Natën e mirë, zaj. Nuk është mirë, duket e lodhur. Edhe zemra i është dopsuar. E ka një tahikardi të çuditshme. Duket e shqetësuar, disi si e friksuar. Për nipin Petritin, të dyjat vetëm atë kemi para dere, si thonë. Por asaj nuk gjendet këtu, ka hik për Gjermani. Po. Shpresojmë se do të kthehet sa më parë. Natën e mirë, zaj. Natën e mirë, doktor. Dhe na fali që u shqetësuam kaq vonë. As mos e përmendni, barërat le t'i marri rregullisht. E për mua ju lutem, mos më kurseni. Thirrëm një kur të ketë nevojë. Natën e mirë. Natën e mirë, doktor. Ke niste me bësh probleme. Andigjove që ka tha mjeku? Nuk han. Nuk flen. Kur gjë nuk ke. Duhet të forcohesh e ta presish Petritin në këmbë. Jo kështu shtri pa kur farzori. Fort jam unë e fort. E presat me kthehet zogu i gjyshës. Pa edhe njëherë nuk i mbylli sytë. Bjerë dhe ti ta sheflej. Mos rri këtu. Edhe unë e diçka jo me lodhën sot. Pse nuk shkon në dhomën të ndët flesh rehat? Mos rri këtu. Nuk ke nevoj të më ruash, po nuk jam të i dek. Nuk po të ruja i nanë. Mirë jam këtu. Me shku e tashti në dhomën tjetër mbeten pa gjumë. Hajde tash, mos i shprendaj mendimet, se mbetin pa gjumë.
papa! Oj, Petritin dhe marrën. Sazem, fjallë fjallës, Petritin masmame, mua, ja, unë po pjeti, Azem. Nan, në gjumje, nan, gjohë, qka ke? Qka u frigove? Azemi, se do në më marë Petritin. Mos në djelë zioj, nan, qka po fletë kështu? Ondër ke pa, ondrat po të mundoj. Qka tu ka tek tash Azemi? Mos ja liku ndreshtrat nan, se është gjëna, që 20 vjet nuk po e përmende tash për i heri Azemi. Nuk e di. Po hine për ndër shumë shpesh. Mendoj që ako marruar krejt, e thash për një heri. Nuk e di. Shumë po shqetësohesh për Petritin. Shqyr Zotit që po kthehet, ndashtë edhe ti pak qetësohesh. Natën e mirë. Së bashku me babushin të mu nisëm për në shtëpi. Lam të mirë Gjermani. Lam të mirë burgu i mërkimit. Po kthehemi në Kosovë. Në Kosovën e robruar. Atje më pret Prishtina ime. Nana, gjyshja, Afërdita. Mirë kaluam, nuk na bën të lashe. Frigosha për ty se për mua e kam ditur se nuk do të ketë problem. Shumë kohë kalua e me sigurim kanë harruar. Ke trem? Po, kam shumë trem. Petrit, dëgjoj, e kam një plan. Unë do të zbres qytete ti shko vetëm në shtëpi. Po të kuptoj, që për planin atë që Plani mija është rrezik ty më ashtu të dytë për një herë në shtëpi. Edhe po i frigohem shqetësimit plakës edhe është mirë të mos na shohin duke hyrë në mes ditës në shtëpi. Duhet kemi kujdes. Edhe në qytet mund të takoj dikush që të njeh. Por më pak ka mundësi. Po tjetër është të shohi e të njohi dikush duke ecur rrugëve, tjetër është duke hyrë në mes ditës në shtëpi. Unë në vërtet nuk kam frikë nga policia, po më shumë po më frigon plaka. Nëse paraqitemi ashtu të dy për një herë në mes ditës. Prandaj po mendoj më së miri është të shkosh ti një herë në shtëpi, të shohin ty, të shmallen me ty, e në mbrëmje të paraqitem edhe unë. Deri atëherë ti do të kesh kohë ta përgatisësh një plan prej largu të paktën tregoj unë. Nënësina, po. Nënën time nuk po e përmend fare, vetëm nënën tënde. More Petrit, për 24 vjet ato me dinte vdekur. E të paraqitem ashtu pa prite, pa kujtuar për një heri, është vështirë edhe për to, edhe për mua. Ketë drejtë.
Po çka do të bësh ti ashtu rrugë deri në mbrëmje? Kam frikë se do të lodhesh. Mos ma baj galin. Dua ta shoh Prishtinën. Më ka marrë malli. Ti shoh rrugët, njerëzit. Okej, ndoshta edhe nuk e ke fort keq, por mua Dëgjoj ti plakun. Kjo është më së miri. plani nuk e ke të keq, por mua po më le barën më të rëndë. Si ti përgatis nënën dhe gjyshen, mandej si do t'i them se ende e gjallë dhe se në mbrëmje do të paraqitesh në shtëpi. Se pari duhet ti tregosh nënës sate. E me gjyshen bëni si t'dini dhe si t'mundeni. Nënës do t'i tregoj gjithsesi, por gjyshes të shohim. Ndoshta me ndihmën e nënës do t'ja bëjmë disi. Mjeshtër, apo e ndal pak? Larg për zbret. Të bie shumë të ecësh. Jo, deri në mbrëmje kam kohë të shëtis rrugë. E vërtetë, ku do të vish në shtëpi? Nuk e di, varet. Por para mbrëmja me siguri se jo. Mos ec shumë se lodhesh. Hynë në ndonjë restoran dhe shoh. Mos ma baj gale. Hajde. Ej, mos u vëno se të bërtet gruaja. Baj bëhet vetë.